Përshëndetjen zënës të dashur. Unë jam mësuesja Eliza Dibrani dhe për ju sot kemi përgatitur një orë mësimore në lëndën gjuhëtare për klasën e dytë. Unë dua që ju të lexoni sa më bukur dhe të shqiptoni sakt të gjitha fjalët dhe fjalitë. Prandaj, për të ushtruar leximin, ne sot kemi përzgjedhur një sinë mësimore vallaçkoja, të cilin mund ta gjeni në librin e gjuhës shqipe 2B në faqe 112. Fillimisht, do të fillojmë të bisedojmë pak së bashku. Të gjithë ne duam. Në qoftë se do t'ju kisha juve afër vetës, se cili prej jush do të më kishin dhënë përgjigje të ndryshme. Unë kam supozuar se mendimet e juja do t'jenë të këtilla. Të gjithë ne duam. Familjen, lojën, dikush prej jush do të më thonte se e donë gëzimin, dikush tjetër, buzëqeshjen, e kështu me radhë. Por të shohim kush janë ata që e përmbushin familjen, kush e bën lojën tonë më të këndshme, apo edhe kush na bën të qeshemi e të gëzohemi vazhdimisht. Ndoshta do të ishte zgjidhja e duhur, një foshnje e lindur në familjen tonë. Por, a kemi gëzim vetëm ne njerëzit në familje ku lind një foshnje? Po të shohim se çfarë bëjnë kafshët në rastet kur kanë një vëlla të vogël në familje. Pra sot do të mësojmë tekstin Vallaçkoja. Siç po e shihni, flitet për një familje kangurësh, të cilët kanë një foshnjë të vogël. Unë shpresoj që ju i keni hapur librat faqe 112 dhe do të përcillni leximin tim. Vallaçkoja. Kanguri Kungu ishte i vetëm deri para se të bëhe me një vallaçko të vogël. Mami e mbante Kungun ditë e natë në xhepin e saj të ngrohtë, poshtë barkut, ndërsa babi sillte ushqimet më të mira dhe lodrat më të bukura. Një ditë, babi kangure mori me vete në pëll. Atje, Kungu u ha dhe luajti sa nuk e mbanin këmbët. Mblodhi një tufë lulesh të freskët dhe ku shkoi në shtëpi, i adhuroi mamit dhe sa kaq herë u fut në xhepin e saj të ngrohtë. Por, aty flinte një kangurush i vogël, sa një lodër. "Kush është ky që flen në xhepin tim?" pyeti Kungu i habitur. "Është vëllaçkoja yt i vogël, u lind kur ti e babi ishit në pëll." I u përgjigj mami dhe e puthi Kungun plot dashuri. Por ai i donte xhepin e vet, ku flinte e kolovitej si në djep. "Edhe më ka zënë vendin edhe më qesh," i u drejtua Kungu vëllaçkos. "Jo," shpirti mamit, "vëllaçkoja nuk të qesh, por po qanë se është foshnjë. Si kur ti të qeshësh, edhe ai do të gëzohet e do të qesh." Ai pret me padurim që të rritet e të luani të dy së bashku. Zënës të dashur, unë shpresoj shumë që ky tekst juve ju ka pëlqyer. Dhe shpresoj që nuk keni fjalë të panjohura, por nëse ndodh që të keni fjalë të panjohura, duhet të konsultoni me prindërit e juaj. Pasi ta keni lexuar tekstin disa herë, duke respektuar shenjat e piksimit dhe duke lexuar fjalët dhe fjalit sakt, ju do të vazhdoni me detyrat. Në faqen 113 keni këto detyra. Me kë jeton të kanguri Kungu? Cila ishte jeta që bënte të Kungu në familjen e vetë? A ishte ardhja kangurit të vogël një surprizë për Kungun? Edhe Kungu dëshiron të futej në xhepin e ngrohtë të mamit. Po si do t'ja bënte tani? Do të thotë, janë këto disa pyetje në të cilat ju duhet të përgjigjeni sakt dhe qartë. Më tutje, kemi detyrën e radhës. Përshkrua jetën e kangurit Kungu. Ilustro me një vizatim se cilën kohë. Punë e juaja këtu është. Në tabelën e parë,
Përmes ilustrimit, do të tregoni jetën e kungut para se të linte i vëllai. Në tabelën e dytë, do të vizatoni kungun tani, kur a i ka dhe një vëlla të vogël. Dhe në tabelën e fundit, do të ilustroni kungun nesër apo më vonë kur vëllai i tij do të rritet. Dhe detyra e fundit është, shkruaj dy urime për vëllan dhe dy këshilla për kangurin kungu. Do të thotë në pjesën e parë, ju keni për detyrë të shkruani dy urime për vëllan. Dhe në pjesën e dytë, dy këshilla për kungun. Do të ishte ndoshta një këshillë e vlefshme për ju, ti të thoni kungut se duhet të jeti kujdesshëm dhe i dashur me vëllain e vogël. Dhe në detyrën e fundit, vizato pemën e familjes dhe shkruaj pjestarët e saj. Këtë detyr mund të punoni në fletore. Detyr shtëpije, do të lexoni bukur, qartë dhe me intonacionin e duhur tekstin Vëllaçkoja. Pastaj, do të lexoni detyrat faqe 113. Punë të mbarë dhe suksese. Miru takofshim në orën ardhme.